Përgatitja e zahireve të dimrit ka qenë një traditë e hershme që çdo familje gjirokastrite e ka praktikuar. Në gjirokastër, gatimet tradicionale mbushnin tryezën duke u konsideruar si ushqime të shishme dhe të sigurta për të konsumuar. Xhevahire Xhiku është ambisa 84 vjeçare nga Dunavati që i ka nisur përgatitjet e zahireve të dimrit që prej muajit qershor. 15 qershor dhe deri në fund të korikut, unë merem me trahana. Si vjetë kam bërë 4 kuntal trahana. E kemi pasur tradit, bënim për veten tonë. Bëj patërgjanet, patërgjanet i bëj didhoje unë. Edhe gliko kam bërë. Glikoja me karpuz për shëbëll, ja barbarozi, hedega barbarozi brënda. Një përdor i bëj gliko të gjitha. Meraku më i madh i ambisës është që kjo traditë e vjetër të ruhet nga brezat e rinj. Duhen të gjitha ruajtur. Mirë është të gjitha. Të mirë ka kena tradita, nuk e keq. Ta dojmë, sa do kur e bën dora, është tjetër punë, makineri. Dora është dorë. Përgatitja e zahireve të dimrit dikur bëhej në mas nga ambisat e gjirokastrës, pavarësisht që kjo tradit ka filluar të zbehet, më së shumti po ruhet nga zonjat e moshës së tretë.